më 17 shkurt u bën plot të 15 vite nga shpallja pavarësisë së Kosovës. Kjo ngjarje u kremtuar në mënyrë solemne në të gjitha trojet shqiptare, si dhe në diaspor, ku jeton një numër i madh i njerëzve tan. Me këtë rast, në Ulqin, me iniciativë të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve dhe Komunës së Ulqinit, u organizua një koncert i ansamblit folklorik të Prizrenit, që u mbajt në Qendrën për Kulturë. Të gjithë ata që ishin prezent në këtë ngjarje, patën mundësi të kënaqen me performancën e shkëlqyer të ansamblit nga Prizreni, të cilët e dëshmuan se për nga cilësia dhe profesionalizmi janë në nivelet më të larta.